have a look at the wording there. Il lutem hitin ju sy për mbajtjes, së dokumenti që kënë për para. Atëherë, ju bën pyetje e sa i takon komandantëve të zonave, cilët kanë luajtur një rol shumë të rëndësishëm për emërimin tuaj si zëvendës komandant. Dhe këtu, në këtë dokument, flitet për të SHI-n, për asigurimi, i cili nuk mund të siguroj ushtrinë nga jashtë. Dhe më pas vjoj që ne mendojmë që duhet që të saktojmë një profesionist si komandant, i cili të na mbajë në kontakte dhe në kontrol. Dhe më thonë, kjo është një dokument i cili pretendohet që ti referoj, që të quar se ose të ketë lidhje me 6 shkurti 1999. A ju kujtohet që të jetë ngritur kjo çështje sa i takon shërbimit inteligjent ose informativ që ishte jashtë shtetit? Ju kujtohet kjo dëshmitar? You don't have any record. Nuk ju kujtohen fare fakti që komandantët e zonës po ankoheshin sa i takon faktit që shërbimi informativ nuk ishte në vend, ishte jashtë shtetit dhe që ata thonin që duhet që të emërojmë dikë që të na raportojë neve. Nuk e mbaj mend. Nuk e mbaj mend. Yes, to be fair to you. Për të qenë drejt me juve, ju e keni thënë këtë, por thjesht po ju pyes nëse keni dëgjuar, nëse është shfaqur një ankesë e tillë apo jo. Do të thënë fakti që shërbimi informativ nuk ka qenë në vend në gjatë kësaj periudhe. Do të thënë ky është dokument që referohet shkurtit të 99-s. Keni dëgjuar në shqetësim të tillë dëshmitar? Very well. That document can be taken down. Mund ta hiqni dokumentin nga ekrani. I want to come on to Rambouillet now. Tani dua që të diskutojmë ditën me Rambouillet, sikur sa e thash edhe më herët. Ju personalisht a keni qenë përfshirë në biseda në shtabin e përgjithshëm lidhur me persona që u caktoheshin për të shkuar në Rambouillet për negociata? Jo, nuk besoj, ta jenë caktu. Në të kundu këtë ka qenë edhe azënfyra në Kosovë. Dhe, mësa dihune, a i ka marrë vendim se kur duhet të shkaj atje. Nuk e dija, a në diskutu dhe në stabën e përgjithë, nuk e më bëjmen, por sakt nuk më kujtuhet. So it wasn't a... Pra, nuk është se ishte një vendim i përbashkët e shtabit përgjithshëm për të vendosur se kush do të shkonte në Rambouillet dhe çfarë do thuaj atje. A është saktë kjo? Ka vetë logjika që përbërja e delegacionit ka qenë kryesisht nga njerëz të cilët janë marrë me ndërkombëtarët. Mendoj se është vetë kuptueshme kjo, se ata duhet të shkonin. Dhe mendoj se akoma një vendim nuk u kujtohet nëse ka qenë direkt veç e jashtë mësyrës, por thjesht për logjikën time do të më shku këta. And he didn't consult with you. Ai nuk u konsultua me juve lidhur me këtë vendim apo jo? Dikush më ngjit për këtë. Për delegacionin. Do you recall? A ju kujtohet që ta keni ditur që Zoti Veseli ka qenë një për personave që ka shkuar në Rambouillet për të marrë pjesë në negociatat atje? E keni ditur këtë gjë? Në Rambouillet kam dëgjuar, por nuk e di nga kush më është thënë, por e di që është përmendur se është edhe Veseli atje. Por, me sa e mboj men, nuk ka qenë i caktuar me shku nga shtabi përgjithshëm. Qëfar forme ka shku, nuk e di. Me ka nërë konsultuar, nuk e di. Por, me duke që është kom dhe gjurë se ka qenë në Rambouillet. Informacion direkt për ta s'kom posë.
So once again, the pra edhe një herë, kjo nuk është diçka për cilën ju jeni konsultuar. Domethënë fakti që ai ka shkuar atje ose që është emëruar që shkoi atje e ka fjalën avokati për Rambujen. Domethënë as për këtë nuk është jeni konsultuar, kështu? Now you've said you ju keni thënë se keni parë për herë të fundit. Jo, në fakt keni thënë që nuk keni sigurt që në qofë se ka qënë nëntor i 98-ës, pra në takimin e nëntorit të 98-ës, nërkoj që unë ju supozoj që ka qënë, ju sugjeroj që a i ka qënë aty për ta ko, por ju thoni që nuk keni qënë sigurt. A i ka qënë aty për një periudhë të gjatë. Kur ka ndodhur që a keni para të për sëri? Pas e Rambujes, apo jo? What was that? Kur ka qenë kjo? Në fund të marsit të 99-ës? Nuk e di sakt, nuk e di sakt. Por me sa e di, duket se ka qenë edhe prezant në takimin kur të bëhë marveqa e erën bëjës. Yes. And do you recall a ju kujtohet që të keni marrë ndonjë raport prej tij, do të thonë që ai t'ju ketë raportuar juve konkretisht vetë si person sa i takon Rambujes? Is it correct that short a është sakt që në fillim të prillit, do më thëmë pa ko pas kësa periudhe që po diskutonim, Zoti Veseli u bë minister për shërbimin informativ të Kosovës si pjesë e qeverisë së përkohshme të Kosovës. Dhe u largua si antar i shtabit përgjithshëm. Në pasi kjo është një prej gjërave që rrote nga procesi Rambujes. A ju kujtohet këtë ndodhur kështu dëshmitar? Jo, ministri nuk besoj që ka qenë këtë Veseli. Ka qenë, mas luftës, ka qenë vetëm shef i shërbimit informativ. Do you recall him? A ju kujtohet që ai me 2 prill është emëruar në strukturën e qeverisë përkohshme? Unë nuk kam qenë pjesë atij takimi, edhe nuk më sen pjesa të takimi, për asyje se atërë kom dhe ndërheqi prej shtabit, prej shtabit, dhe nuk e di nëse është vendos ministrë në takim, apo vetëm shef. Por në basë luftës, e di që ka qenë shef i shërbimit informativë. And this was the kjo ishte shërbimi civil informativ i Kosovës. Për këtë keni fjalën apo jo dëshmitar? So when you kur ju dha dorëheqjen, kur ka ndodhur kjo? Më shëndat e keni dhënë dorëheqjen. Ka mes i shkurtit të natën nonës. Mbas revoltës komandantëve të zonave, e thash më herët. Yes. Dukën shkurt ka qenë. And you had no... Ju nuk keni pasur kontakt me Zotin Veseli si rezultat i dorëheqjes tuaj. Më thonë, pas kësaj kohë, për shkak se ta dorëheqjen, s'keni pasur më kontakt me Zotin Veseli, kështu? Po, mund kuptuat edhe kështu. Si kemi pas ndaluar e kontaktet, po nuk e di se nëse e kontaktu. No, I just want to ask you a few... Do t'ju bëj disa pyetje, ja?